Përshëndetje të gjithëve, live nga ekrani News 24, mirë se vini edhe sot në Sport News. Jemi në fakt në takimin tonë të fundit të javës dhe do ta nisim me fokusin tek derbi i kryeqytetit, i cili luan aktin e parë të hënë në Air Albania në një 90 minutësh ku pritet të përballet Tirana me Partizanin, një 90 minutësh që si gjithmonë na rezulton një jashtëzakonshëm spektakël dhe me shumë emocione. Këtë gjë në fakt presim edhe këtë herë për të diskutuar për këtë përballje, e cila në fakt ka një impakt shumë të madh, nuk është kur një sfidë radhës. Un kam kënaqësinë që të kem sot në një komunikim të drejtë për drejtë një figurë ikon të klubit të Partizanit, si Ledi Opano. Përshëndetje, faleminderit shumë që jemi ne sot në Sport News. Përshëndetje. Është kënaqësi të kemi, por un para se të analizojmë pak gjëra gjatë derbin edhe se si vjen klubi Partizanit në këtë derbi të parë sezonal, dua të kthehemi pak pas në kohë, atëherë kur derbi le të themi ishte një tjetër histori dhe kur familja Pano ka shkruar me gërma të arta këtë sfidë epike. Ndjekim një material shumë të shkurtër. Derbi i kryeqytetit është sfida më epike e futbollit shqiptar, një rivalitet i përjetshëm mes dy klubeve më të famshme, një sfidë që ka dhuruar emocione pafund. Dy klube ndër vite kanë prodhuar betejë të paharrueshme, të shënuara në memorien e tifozëve, duke kthyer këtë përballje në një legjendë që vijon të ushqejë tifozët brez pas brezi. Në vigjilin të çdo derbi, tifozët kthehen pas në kohë, kujtojnë ikona të paharrueshme si Panajot Pano, mbreti i futbollit shqiptar. Derbi në shtëpinë Pano nuk është kur një ndeshje e radhës, por një sfidë që ka shënuar historinë e familjes së tyre. Ledi Opano, pinjolli i familjes Pano, e ka përjetuar këtë përballje në çdo formë, si tifoz, si lojtar, si trajner apo si drejtues. Në 16 vite karrierë si lojtar profesionist, ku gjithçka nisi në shtëpinë e kuqe, ku luajti 5 vite dhe shënoi 42 gola. Ledi Opano ne ka përndjekur gjithnjë derbi, emri i madh i familjes së tij dhe historia e kësaj sfide afro shekullore. Ledi, çfarë do të thotë për ju dhe për familjen Pano derbi kryeqytetit? Po derbi jo vetëm për ne, aq më tepër edhe për ne, po për gjithë besoj Shqipërinë është derbi historik, derbi kryesor, është ajo ndeshje e cila pritet besoj nga të gjithë tifozët si kryendeshje e kampionatit, aq më tepër që në këto vitet e fundit janë bërë shumë derbe, nga 4 për vit, ndoshta edhe ndonjë derb tjetër i kupave, megjithatë derbi kryesor i kampionatit ton mbetet ky ditës hënë, kështu që janë dy ekipe historike, të cilat kanë treguar gjithmonë vlera, por dhe kanë rritur dhe cilësinë e futbollit shqiptar në historinë e tij. A ju kujtohet në një sfide veçantë? Më tregon në një kujtim të bukur që ke nga derbi. Sigurisht që kanë kaluar shumë vite nga viti 86 që unë fillova ke ekipi pari Partizanit. Sigurisht që atëherë kishte dy derbe, ndoshta edhe ndonjë të tretë, ndonjë kup gazete ose diçka e tillë. Sigurisht që derbet atyre priteshin me një entuziazëm të veçantë, sepse stadiumi i atërshëm që Malstafa mbushej 2 orë, 3 orë për para, do dhe të gjithë tifozët niseshin nga në mëngjes me buk me vete, edhe vetëm kur i shikoje pastaj stadiumin plot, ne shkonim gjithmonë ekipet vinin rreth një orë për para në stadion para ndeshës dhe kur dilim për gjatë, si kur shifnim fushën, sepse ajo dije qa fushë, si ishte fusha, por dilim, janë ato gjërat e ndeshës që bëjnë lojtarët, që shofin fusha dhe këto, shifnim që stadiumi ishte i tej mbush, për jo i mbushur, kështu që knajsia ishte e veçant, aq më tepër që të dy ekipet atere kishin lojtar me emër, lojtar të cilët i kishin dhënë tonin në ekipeve të tyre. Ishte kënaqësi të luajë kundër
kundër Mingës, Kolës, Muçës, Josës, Omurit, pak, por edhe të tjerëve, Lekbelu, Ali Mehmeti, Daja, e shumë e shumë të tjerë. Aq më tepër që edhe Partizani kishte emra të veçantë si Musta, Oceli, Ameta, Ilame, Milo, Yllisheu, Kaçaçi, Tomori, etjerë. Kështu që ishin emra, ishin histori në klubet e tyre, edhe knajsia e tyre viteve, besoj, për neve është më e madhe se sa tani, sepse ndoshta tani ndeshja është bërë pak më e shpejt ose më e vrushme, por shpirti i atërshëm nuk besoj se qëndronë në derbe dhe tanishme. Sigurisht që ajo që mua nuk më pëlqen është derbi që bëhet në shkallët e stadiumit, pra ndërmjet dy tifozerive. Sigurisht që janë dy tifozeri të zjarta, dy tifozeri që janë nga më të mdhajat në Shqipëri, por që me fjalët fyese ndaj njëri tjetrit, sigur e ulin pak atë fair play-in e kësaj ndeshje. Megjithatë, unë duke pritur këtë derbi të ditës hënë, jap një mendimin timin që të jenë sa më fair play dhe të dy grupimet kryesore, si fanatik, si guerilca, të mbështesin në ekipet e tyre dhe mos të meren me sharje dhe me ofendim. E drejtë, në fakt janë dy tifozërit më të zjarta, po duke menduar edhe të gjitha këto që ju thatë, nga ana tjetër duket sikur dikur të gjitha këto ngacmimet edhe derbi përjetojnë në rrugicat e Tiranës, tani e gjitha kjo ka kaluar edhe në rrjetet sociale. E keni përjetuar derbi në diktaturë, në tranzicion edhe tani. Në cilën periudhë lë një shije më të veçantë? Po, për mua, unë e thash, derbet e viteve para 90-të, sigurisht që kishin një veçori tjetër. Ndërsa tani është, ka ndryshuar çdo gjë në futbolin tonë, sigurisht që ka lojtar të huaj të cilët nuk e ndjejnë aq tepër, aq shumë vlerën e fanellës për të cilën luajnë, kështu që nuk mund të ketë atë shpirtin dhe entuziazmin, atë dëshirën, atë pasionin e dikurshëm. Kështu mendoj. Jo se nuk bëhen derbet mira, jo se nuk luhet mirë futboll, por që mungon ajo shpirti, ajo dëshira për me dhënë sa më shumë për atë fanellë që ti ke veshur. Që përfaqëson. Mirë se nuk mund mos flisni për të shkuarën, por ndonjëherë në këto raste para derbit s'ka shumë vlerë as historia, as statistikat, si gjithçka tregohet në fushën e lojës. Si vjen Partizani në këtë derbi të parë sezonal? Do doja që të ishte pak më mirë, pritshmëritë për mendimin tim ishin shumë të mëdha. Sigurisht që mungesat që mund të ketë në derbi mund ta dënojnë pak Partizanin. Gjendja psikologjike nuk është e mirë, për vet problemet edhe në finalizim që ekipi ka pasur në 4 ndeshjet e para. Sigurisht që mua më ka pëlqyer si lojë përveç finalizimit e thash, por që në ndeshjen e fundit çdoi pak edhe në qarkullimin e topit, edhe në mesfush. Sigurisht që kishte ndrequr diçka në pjesën mbrojtëse të ekipit, por që ajo nuk mjafton për një ndeshje. Sigurisht që ndeshja derbi ka specifikat të tjera, dhe një trajner nuk e ka shumë të vështirë, besoj, ndaj një lojtari për t'i folur, për t'i treguar se çfarë duhet të japi në një ndeshje derbi. Besoj që çdo lojtar mezi e pret një ndeshje të tillë, kështu që lojtarët duhet t'japin maksimumin dhe t'japin më të mirën e tyre.
A vendos kjo ndeshje për të ardhme në Ilirdajës, sa është në dyshim trajneri? Është folur javën e fundit shumë në bas rezultateve zhgënjyse dhe mos ardhjes rezultatit pozitiv, do në fitores. Sigurisht që nuk është e mirë të flasim për Ilirdajën, sepse e njohim të gjithë dhe e dim kapacitetin dhe çfarë trajneri është. I ka treguar. Ndryshimet që ka bërë Partizani, të them të drejtën, jam pak skeptik, sepse mendoja se mund të ishte shumë më tepër, por lojtarët duan dhe kohën e tyre. Duan dhe kohën e tyre, sepse janë lojtarë të cilët kanë ardhur rishtas, shumë lojtarë kanë ardhur rishtas, pavarësisht se disa nga ata kanë qenë titular në për ekipet e tyre, kanë qenë lojtar kryesor në për ekipet e tyre në kampionatin e vjetshëm. Megjithatë, që të kompletohet një ekip, një grup, sakrificat duhet të jetë nga të gjithë, trajneri duhet të lidhë të gjithë këta komponentë që të ecin përpara. Unë besoj që Partizani tanishëm ka më tepër djem të ri sesa të perspektivës, kështu që mendoj që me këto ndeshje që kam parë, është duhet të ishte pak më mirë. Megjithatë, futbolli janë vetëm javët e para, normal është herët. Prandaj thashë që do pak kohë ekipi që të konsolidohet. Po ndërkohë, nëse e krahasojmë me Tiranën, është realisht le të themi e madhe diferenca mes tyre, çfarë ka Tirana më shumë se Partizani përveç pikëve në këtë pikë të sezonit? Çfarë ka? Sigurisht që përderisa është në vend parë, mund të ketë diçka plus. Ka dy sulmuesa, të cilët janë sulmuesa goli, si Ngo, si Xhixha, një lojtar i ri i perspektivës që ka dhënë shumë ke Laçi, por po jep akoma më shumë tek Tirana. Sigurisht që ka dhe lojtarë të tjerë, i ka nikur shumë lojtarë cilësor, por që Tirana, puna e madhe që është bërë tek Akademia e Tiranës, ka të reguar që ta lojtarë që janë rritur atje dhe po vazhdojnë në ekipin e parë, po japin frutet e tyre. Kjo është një plus i madhë, është shumë e vështirë të marrësh lojtarë të ri nga ekipet e tjera edhe të tregojnë vlerat e tyre që në fillim, kur ti e ke shumë të Tirana, ka shumë të lehtë ti marri nga Akademia me frymën e Tiranës, pra ai është rritur me vite të tëra tek Akademia e saj dhe nuk ka çfarë të ndryshoj, pra japin maksimumin. Mirë për Tiranën. Mirë, unë për te faktit se për cilën skuadër bëni tifo, po kështu në mënyrë logjike, si ekspert, cila skuadër fiton derbin? Tani, për ta përmbledhur pak të gjithë. Dëshira është që të fitoj Partizani, kjo nuk diskutohet. Por në momentin aktual, të dy ekipet nuk është se kanë treguar ndonjë vlerë të jashtëzakonshme. Sigurisht që un besoj përsëri Partizani ke barazimi, edhe pse ka disa mungesa shumë të rëndësishme. Ti do të falenderoj shumë që ishe me ne sot në Sport News. Faleminderit dhe juve.